Për të dytin vitrada, zi studentë dhe o vetë mund të bëjnë pjesë e programit e edukimit dhe akselerimit mbi si përmarin sociale për të rindë. Kjo falë mbështetje se njësër donatorve dhe organizatave mes të cilave USAID. Idetë më të mira të biznesit mund të financohen falë këti programi me çmime që kapin shifrën e 2.000 eurove, por njëkohësisht 10 finalistët mund të marrin konsulent falas, mbështetje për aftësim profesional, si dhe pjesëmarrje në SIA Summit në nëntor të këtij viti që zhvillohet në Gjorgji. Sot jemi në qytetin e Korçës me Social Impact Award Albania. Është viti dytë, hera e dytë. Shpresojmë që të kemi ide shumë të mira. Social Impact Award është një program edukimi dhe akselerimi që ka në fokus të rinjt, student ose jo student. Social Impact Award bëhet si konkurs kombëtar në më shumë se 12 qytete. E kemi filluar me qytetin e Shkodrës javën e kaluar. Pastaj kemi vazhduar me Pukën dhe me radhë Kukës për Shkopi. Sot jemi në Korçë, nesër jemi në Pogradec dhe kështu me radhë do vazhdojmë në gjithë Shqipërinë. Organizohet nga organizata Juno Social Business Balkans Albania, që ka që në vitin 2012 që operon në Shqipëri në bashkëpunim me partnerin shumë të rëndësishëm USAID, që vjen me këtë program edukimi. Social Impact Award është ideuar si ide programi konkursi në më shumë se 27 vende të botës nga Impact Hub Vienna. Aplikimet sipas koordinatorës së programit kanë filluar që në datën 3 prill dhe do të zgjasin deri në datën 31 maj. Çdo kush që ka një ide mund të aplikojë në www.socialimpactaward, duke u futur kështu në garën e madhe për tre çmimet, duke përfituar trajnime dhe konsulencë për biznesin nga partnerët dhe ekspertët. Fokusi jonë ka të bëjë me katër shtylla kryesore: ndërgjegjësi, edukim, mbështetje dhe një komunitet. Edukim do thotë fillimisht që të bësh biznes nuk të thot gjithmonë që vetëm të fitosh para dhe të ardhurat dhe kash, por të bësh biznes duke ju dedikuar komunitetit një të riun në nevojë që ka një ide biznesi, është një biznes social. Pra do thot që çdo të ardhur që ti përfiton, ato e rikthen përsëri dhe bën një të mirë për komunitetin. Vitin e kaluar, neve kemi pasur 3 ide biznesi dhe kemi ngritur një biznes të mirë fillë startup nga e para. Një vajzë që ka qenë studente në fakultetin e mjekësisë ka krijuar një qendër multifunksionale për fëmijët me probleme me artikulimin në fushën e logopedisë dhe jo vetëm kaq, por edhe me terapi për fëmijët autik. Është një komunitet sepse neve përveç pjesës së të gjithë trajnimeve lokale që neve po zhvillojmë, kemi në pjesën e programit 2 muaj i gjysëm inkubim, këshillim, mentorim për të strukturuar idenë e biznesit. Do bëjmë 2 seminare shumë të mëdha, një në Veri dhe një në Jug, me idetë më të mira të biznesit, të cilat do jenë në një trajnim intensiv 2 ditor, 3 ditor, të gjitha kuptohet të mbuluara nga programi. Dhe në fund fare neve do përzgjedhim 3 idetë më të mira, të cilat do bashkohen në SIA Summit në Europë, në Gjeorgji, në nëntor. Nga eksperienca një viti më parë sipas dhjetuesve të programit, kishte më shumë se 350 aplikime, duke ftuar kështu të gjithërinë studentë dhe jo vetëm të aplikojnë lehtësisht deri në datën 31 maj.